punë, që keni në mërdur duke bo, gjona, gjellë, nivellë, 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 lejnë gjitha, kalamojnë, kalamojnë lejnë të hajnë vetë, du të minë su, kalamojnë në ngërë vetë, në që në qeni. Hajnë për të në tjekin ne. Êshtë i modaj, është premush, është premush. E edhe kush kalamojnë do me shku mbajnë, në minë su, ta pëqicin vetë, në fillim, sa shumë të gjitha. A bësh, pa tjetër. Si, si mësot, lege banjo, ati ke cepi, i bërtet, apo është për qenin kjo? Ura, alarmi. Nise, ku fillon ku laudimi... Jo, me amra alarmi që mbyllën banka të shi. Dhe... Që ti e vodhe e hipotekën? Alarmi dhe se mbyllën banka të shi. E, që iku, po mos thikë se del më tepër i të shumë a shumë. I pe fillimet të si e kishin vjetat e hipotekën, rishin njerëzit aty kishtë vajte. Lekës se do të vras! Jo, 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 fali sekund, fali sekund, në që thonë ati, fali sekund. Mja prit tu s'ka gjo, lekës se do të vras mu këtu. Edhe rinde kë, po kjo dha, po kjo. Tjerët rishin ullë. Jo, edhe duke se kjo në kutha maksimum mu pa randë, vini se ju dhe mu s'ka bojtë. I ka qënë me radhën e ti. I ka qënë me radhën. O ja me pistolete dhe vjetë ba... O vjetë ka dha e shok. O më vritë. Baron e punë, unë pasaj vjetë. Që punë ka me pistolete në tatët i vjetë atjetë, marën të mjetë. Tani, vazhdojnë e vjetë. Kur fillon kuaj laudimi edhe presioni që po zjet grosha pushon. Nuk bën më shëp. Bravo. Paka shumë. Paka shumë. Pap, nalon. I qëtë luga, qëtë gjë luga këtë gjë në presion. Ja dhe gjëkësho së në kamera, ka gjëkësho... Qëtë gjë ndalon dhe presim të flasit dikush nga ne. Një madhë. Si një madhë. Ne themi... Të djetë kusha më ratë. Me i forti është afrim robot. Të më dhejtë do flasë në fillim, se ne të vejtë do presim rrallë. Zëtëri. Ne themi diçka që ka thënë dikush tjetër. Dhe aji dikush tjetër është Ben Ahmetaj. Dhe aji ka thënë specifikisht. Është marrë angazhim nga qeveria që zyra e punës në qargun e fjerit të jetë në ndim të punojësve të dy rafinerive për t'i ndihmuar për aplikimin e statusit të papunësisë në mënyrë që ata punonjës që sot janë të papunë të përfitojnë më një herë në bazë të ligjit pagesën e papunësisë. Si mund të jetë një punonjës i papunshëm? Ata punojnë si alimentoi kompania Vino. Nuk do i marrin ato rrogat të shkretat të cilët kanë punuar, po? Por thotë që ne u bëm thirrje si shtet funksional që jemi. Çfarë po? Bëjmë ne? Që neve ju bëjmë thirrje, si shtet funksional që jemi, që të regjistrohen në zyrat e punës dhe të marrësh pagesën e papunësisë. Po. Po jo, thotë ai tash, unë nuk duk pagesë, se unë nuk e di sa është pagesa. Pagesa e papunësisë është si puna asistencës. Një tip asistencë. Bravo, në Gjermani. Bravo, në Gjermani. Pse po administrojnë vetëm po? Jo, jo, siç ta japin them në Gjermani ose në Angli. Si proces. Po, si proces. Fiks, sa si lekësh është siç ti japin në Kenya. E pra, si sa si lekësh. Si procesi në Gjermani. Kenya, kut majesti. Në Kenya, avash me. Tani, avash me fjalët. Tani ka gati 1000 pound, 1000 ca pound. 1000 pound tu se ka kryeministri rrogën, do ket ai që ka punuar rafineri shkreti ja. Se ka kryeministri rrogën. Si rrogë fikse. Ka kryeministri orën. Jo, jo. Po se ka kryeministri si orën e ka dhurat ai. Ëh? E pe mat italianin që tregon te zyrën. Këtë e kam bo unë, tha, të dyshemen, tha, qeshta italioni, mirë ke bo, tha. Këtë tapetin e kam thurur unë, tha, është Sirian, tha, po kam qenë Siri, tha, dhe e thura atje. E thura atje, e thura atje kur kalova atje. Po qënë si ka kjo. Pra, lajmi mirë këtu është që të gjithë ju nuk e një pëse të vini në Tiranë, në shije në gjithë të ditë, e nuk e një pëse të acaroni, sepse... Aplikohen lajnë? Falimentoj, jo, jo. Aplikohen lajnë ke interneti fshatit. Aplikohen lajnë dhe do bëni pjesë e fletoreve të papunëve. Të papunëve. Do bëni pjesë fletore. Shteti... Si. Ore, do jenë atjela. Do marri pagesën e të papunit. O, mik, plot. O, mik, plot, 20 bilek. Vjetra. Vjetra. O, ti. O, lari. Kushti falë 1.000 lek. Lari, 1.000 lek dita. Do blesh tre paninet i tre vakte, 300 lek. Do blesh i kos 500 lek, plutër, shkoj 800 lek. Ma të 200 lek shim bëqa dush, maroj. Qa? Si bëqa dush? Qa? Mund t'a rushre? E dhe rrun! 200 lek shim. 200 lek sot, 200 lek njesër, i thëm 400 lek pas njesër. A, kalojmë ge një lajmë tjetër plago se ky më shkatroj fare. Një për të shtybe Shqipëria do bëhet. Onje? Do bëhet. Dru, do bëhet dru. Dru. Lëmsh. A, lëmsh! Do bëhet dhe do bëhet që nëzi ka, do bëhet, Shqipëria do bëhet. E qishmë është bëhet. Ka ardhë një lajmë i jash zakonqëm. Zoti... Vetë zoti. Ka i shtuaj, zoti! E kuptum, që nge përra vesh. U kuptum për kaj. Me zëtë madhe. Bravo. Zoti Edi Rama, kryeministri jonë, shikoj që farë thëtë. Kemi kërkesë zyrtare për investimin e madh të aeroportit të ri kombëtar të Vlorës, deri në qershor hapja kantierit. Çfarë thumë? Më një qershor e ka lënë ditën e fëmijëve, hapin e kantierit. Po shikoj se çfarë thot. Oje. Kemi kërkesën zyrtare. Një erdhi vetëm.
Jo, jo. I shoku im. Kishte disa lek do me bëjë aeroport. Mos e thuj më burr. Po pse e thuk shumë? Jo, më jo. Pse në dy mundë unë? Pse në dy procesi? Është ndërgjegje. Pse në dy procesi? Është ndërgjegje ime që se për së bën ndryshër dhërdhërmi. Ndërgjegje në dyr. Ti the që i shoku jot do me bëjë aeroport, por s'është ky. Në vend të thot, zoti Rama, të thot. Do bëjmë aeroportin? Po. Pa hapim atë zyrën, agjensin, drejgjit, birit, si ta quim, atë, ku do na vinë kërkesat, do shqyrtojmë kërkesat, po ardhur, por nuk mund të shkruaj, do më thënë, na ka ardhur një mesaj, na ka ardhur, oj, si e kërkesa? Na ka ardhur, kemi një kërkes zyrtare. Po, va një letër mundë, po, shka. E thot mirë, po, mirë, thot. Kemi një kërkesë zyrtare, sepse kërkesat e tjera kena pas muhabet po kafe. Jo, i kena pas muhabet kafe me çuna që i kena pas. O, Edo. O, Edo. Ma le mua atë, po bëj unë atë. Po më lejo. Ne tash mik do e bosh ti. Mi haj boj, boj vino boj. Po ma çu me shkrim se dush zyrtare, po ma jap shua po më. E ata them kshu bëhet ti me shkrim. Bëhet ti me. Ata kështu që ka pas shumë si këto situata, por ama erdhi njëra zyrtare, njëri nga shokët e i tha sekretares me shkrujt. Kërkesën dhe me çu zyrtarisht në qeveri, kështu që aeroporti i Florës do bëhet plako, do bëhet, do bëhet. Tani, do bëhet, u e di si bëhet aeroporti i Florës? Si do bëhet? Se është afër. Do bëhet dru. Po pra. E, do frenoj avioni me vetëm me dy gomat e mbrapës, do ulet fare. Nuk do jem këto, i ke parasysh natën, jam të dritat që sinjalizojnë avionin që duhet, do bëhet me tym. Me tym kështu, edhe do jem ca si indian që ja bëjnë kështu. Ulu. Po mirë, këto ulje janë bërë edhe pa që aeroport, në kuptimin, ka pas aeroport. Dhe linja e Florës do quhet Green Line. Green Line, asa e bugur, e, po nuk ka folë vetëm zoti e Rama. E, një pyetje kam. Nuk ka lidhe me Green Costin, e, se mos e nga trone. Që në që mua bete, o zotri. Po ju them. Që lidhe ka Green Cost? Që lidhe, që më dhaj ka meni ke oligarkët më dhaj. Kush ta oligarkët, unë dhash Green Cost, unë dhash Green Line. Ti e ferë, po e preve me montaj. Si? Ti e ferë, doli këtu reja mendimit. Kam mundu me gjithë rrët e mendimit, bëm lecëzëm. Ure, a kemi këtë aeroportin e këtu që bëm kontratën me Gjermanë, që këtë do jetë aeroporti onë pas vetëm 420.000 vitesh, dhe s'duhet ndërtojnë aeroport tjetër? Po pse me Gjermanë dorim ne? Pse me gjithë jetë vetëm me ata dorim ne? Po që e të mua për? Me këtë këmi kalu. Me shok në Ramës, që do bëj aeroport në Vlorës, po këtë gjo, ku dorim. Tasi nuk ishte një, po ishin tre. Mos e dytë procesi. Po pse gjermanët kanë? Mos e dytë. Nuk e kishte një shoku vetëm ishin tre shokëve. Nuk e kanë vëlezëlit ton kinez? Vëlezëlit kinez. Aeroportin e Linasit? Aeroportin e Linasit? Jo. Po bëm si ai me pikturën Rembrandt? Jo. Jo. Po. O nuk ka fol vetëm kryeministri për këtë? Çiko, po ka fol edhe ministri. Maimen. Domainogjik nuk. Maimen. Këtë Maimen. Ta më mend. Kaq jo, kaq ishte. Do i me miq tan Vodafone, pjesën tjetër më e mend. Jo, kaq ishte lajmi. Kaq ishte lajmi. Jo, s'ka më mend. Ai tu kaq ishte. Kaq ishte lajmi. E vë takzoni kaq lajmi do jemi pjesën tjetër do jemi. Jo, do i kem me ftuarën ton. Do i kem ftuarën ton Silva Caga deputetit LSI-s. Ciao, ciao. Mirë se u kthyer në pjesën e dytë në Kolaudim. Ilana do e jenë gjepolane. Ilana to gjëra të shumë, do duhet me shpjegu dhe... Jo e kuptoj Silva, që ne bërtasim që njerëzit lejnë ato punë dhe veta dhe vinë prap para televizorit. Silva, mirë se na erë. Zi presit në shofin neve. Fillojnë reklamat, ikin marrin punë, unë bërtas, ata kthehen në bazë. Kthehen në bazë, kjo është i gjurë. Mirë se na erë dhe Silva, studio. Silva është rikthyer deputete LSI-s. Është rikthyer, nuk është se, më thënë, ishte deputete, tani u rikthye prap deputete si pasoj e heqjes mandatit të ish deputetit Ledion Reovic apo jo. Ne thashëm se ngatrojnë. Mirë se na erdhën studio. Mirë se na erdhën, mirë se u futën LSI. Mirë se u rikthyer. Ishte. Mirë se u futën tashti se LSI është ndryshe tani plagu. Jo, jo. Nuk i ka ndonjëherë, kështu që nuk mund të thuash përsëri. Mirë. E pra, po them që është ndryshe tash. Nuk largohet njëri nga LSI. Jo, është ndryshe, them, është si strukturë, shtohen, është si strukturë ndryshe. Tani Silva ne i bëj gjithmonë një pyetje të ftuarve që keni, sidomos politikanëve, si ke dëshirë të thrasin? Shoqja Silva, zonja Silva, zonjush Silva. Ti ke me ato të PS-s kur i pyet shoqja? Silvana për shembull. Jo, jo, thjesht Silva. Thjesht Silva. Okej, Silva. Konfidenciale shumë. Flasim për protestën, që është më serioze vin. Pse me Silvën për protestën apo? Po do flasim për protestën. Jo. Po çfarë flasim? 27 janari po afron dhe protesta opozitës së bashkuar,
që është një event ose një term... Më pëlqen ajo që ke përdor. Iri, ka interesante. Opozitë bashkuar, opozite se kemi bashkuar. Par majorancë bashkuar, por opozitë bashkuar nuk është se kemi par, po komentohet shumë gjatë. Çfarë do ketë ndryshe nga protestat e tjera që kanë ndodhur? Në kemi par protestat përvitshme, kemi par formë protestimi, edhe bashkimi ose maraton protesta që ishte çadra vjet. Kjo protest që po bëhet tani, përveç detajit që është bashkim opozitar, që nuk ka ndodhur, çfarë do ketë diçka tjetër, ndryshe? Në këndvështrimin tim, kjo protest në fakt, dhe jo vetëm protesta, por sigurisht edhe bashkimi opozitar që ju përmendët, ka një diferencë nga të gjitha ato që mund të jenë quajtur ndër vite bashkime opozitare apo dhe protesta demokratike ose jo. Diferenca në këtë vit qëndron se ne kemi sot një opozitë e cila përfaqëson shumicën e shqiptarëve. Njëkohësisht kemi edhe një majorancë që përfaqëson pakicën e shqiptarëve. Në zgjedhjet e 25 qershorit. Figurative? Jo, nuk është figurative, është fakt. Në zgjedhjet e 25 qershorit kanë marrë pjesë një numër shumë i vogël zgjedhësish, më pak se 50%, pra më pak se gjysma e popullsisë së Shqipërisë të regjistruar. Kjo kam përshtypjen që unë e di me bindje sepse ka ndodhur, sidomos në qarkun nga unë vi ose në qarkun ku kam kandiduar dhe që sot e përfaqësoj përsëri në parlamentin e Shqipërisë. Unë e di shumë mirë sepse shumica e beratasve, e skrapalinëve, e kuçovarëve, e banorëve të Poliçanit dhe urëve ajrore nuk kanë ardhur dhe jam e bindur që e njëjta gjë që ka ndodhur në atë qark ka ndodhur le të themi edhe në të gjithë Shqipërinë. Ka pasur nuk kanë ardhur për të votuar për ju, domethënë. Jo, nuk ka lidhje se nuk kanë ardhur për të votuar për ne. Thjesht, jo, nuk mendoj se është edhe ajo në fakt. Unë mendoj që thjesht shqiptarët, një pjesë e mirë e tyre, ka pasur shumë të cilët janë presionuar për të mos e ushtruar të drejtën e tyre të votës. Sepse ka shumë njerëz të cilët nuk blihen. Ka shumë shqiptarë të cilët nuk janë blerë në këto zgjedhje, pavarësisht shumës dhe pavarësisht metodave të ofruara për të blerë votën dhe për ta tjetërsuar votën. Kur flas për tjetërsim vote, flas që një votues Silva, që është votuese e LSI-s, të blihet me çfarëdo lloj forme dhe votën e saj të mos e çojë për Lëvizjen Socialiste për Integrim, por ta çonte për Ilindjen. Ky është tjetërsim vote, ndërkohë që ka pasur dhe blerje të formës tjetër që Silva, duke qenë se nuk bindet në asnjë mënyrë për ta dhënë votën në një parti tjetër që nuk është Lëvizja Socialiste për Integrim, atëherë më mirë të mos e japi fare. Dhe ky ka qenë një fenomen. Jo, nuk është se u tërhoqi nga votimi që unë si LSI-s nuk dua t'i jap votën asnjëherë dhe nuk votoj. Por ka pasur, dëgjoj, vini, ka pasur një presion të jashtëzakonshëm dhe ky presion nuk është bërë thjesht. Dhe ky presion nuk është bërë thjesht nëpërmjet pagesës dhe nëpërmjet ofrimit të një shumë lekësh. Ju e mbani mend shumë mirë se çfarë presioni ju është bërë njerëzve për heqjen e tyre nga puna, sidomos atyre që punonin në administratë publike. Ju e mbani mend shumë mirë se çfarë u tha nga kryeministri i Shqipërisë në atë kohë. Për ata njerëz të cilët nuk duhet kenë lidhje as me politikën dhe as me politikbërjen që janë pikërisht ata që duhet sigurohen për rendin dhe për sigurinë që duhet të garantojnë rendin dhe sigurinë e shqiptarëve që janë policat e thjesht, hiqni kapelet dhe dilni kërkoni votën për Partinë Socialiste. Dhe kanë qenë kujt i vlen. Dhe kanë qenë slogani i një shans për gjithë aty, shansi në humbur gjithë pastaj. Policat dhe shumë, jo të gjithë policat, se sigurisht ka dhe policë ndershëm në radhët e policisë shtetit, kanë qenë një pjesë e tyre që jo vetëm u atakuan dhe sigurisht edhe u së fundmi janë verifikuar për lidhjet e tyre me drogën edhe me kriminalë caktuar, po sigurisht kryen edhe veprat e tjera në prag të zgjedhjeve dhe prandaj unë them që kjo është de facto një majorancë e ardhur nga gjysma, nga më pak se gjysma e popullsisë shqiptare. Që opozita ta përfundoi, më falni, që ta përfundoi. Dhe ky është elementi i veçantë i kësaj proteste dhe i kësaj opozite të bashkuar, sepse unë mendoj që kjo opozite e bashkuar, pavarësisht se sot ka më pak numra në parlament, në fakt mendoj që ka më shumë numra në qytetarë, dhe kjo është pikërisht diferenca që bëhet me krahasuar me protestat e mëparshme apo edhe me opozitat e mëparshme që kanë sigurisht kanë protestuar në mjetet e tyre demokratike në mënyra të ndryshme. Do të thënë ti Silva ti mendon që kjo është arsyeja për të kthyer njerëzit në protestë? Zakonisht populli kjo është një nga arsyet, domethënë për të luftuar varfërinë, për të dalë kundra varfërisë, kundra rritjes së taksave, kundra kundra shtypjes, kundra shumë elementëve të tjerë. Ndërkohë është kjo, pikërisht kjo është për këtë arsye duhet dalin njerëzit në protestë. Shikoj, unë këtë e thash si rezultat. Është më fal. Zakonisht këto protesta janë bërë
Nuk është se kam filluar tani ose para disa vitesh, por protesta e më bërë gjithmonë. Dhe gjithmonë ka rezultuar që ka protestuar një parti, populli edhe mund t'i ketë besuar, ajo parti është kthyer në pushtet, ka bërë të njëjta gjëra. Domethënë është më tepër protesta dhe jam kthyer si një manovër për të kthyer partitë politike në pushtet. Pse duhet vinë kësaj rradhe qytetarët në protestë? Atëherë, mos është për të kthyer një parti në pushtet ose partitë që kanë humbur karriget i kthejnë pushtet sërish? Ajo që thash pak më përpara ishte si erdhi si përgjigje për pyetjen që kolegu juaj më bëri në lidhje me çfarë ka ndryshe kjo protestë dhe çfarë ka ndryshe kjo opozitë e bashkuar krahasuar me paraardhësit e saj. Ndërkohë që mund ta trajtojmë edhe si një arsye më vete. Por nuk është kjo, sigurisht nuk është kjo arsyeja kryesore për cilën shqiptarët duhet të dalin në datën 27 në protestë. Unë mendoj që ka ndodhur shumë gjëra dhe në një periudhë shumë të shkurtër kohe që shqiptarët të dalin në protestë dhe të mos e konsiderojnë si një protestë për të rikthyer një forcë politike të caktuar apo një tjetër në pushtet, sepse nuk është ky qëllimi, realisht nuk është ky qëllimi. Në momentin që ne kemi një ish ministër i cili vazhdon akoma dhe sot po nëse ju jeni informuar me zhvillimet e fundit, me përgjimet që vazhdojnë dhe dalin audio e video e tjera me radhë, vazhdon akoma të jetë një nga të dyshuarit kryesor për të mos thënë që është fajtori kryesor për gjithë kanabizimin e vendit tonë. Një ministri i cili është konsideruar kanë dalë video dhe audio të personave. Audio po video? Përgjime video? Po, përgjime video. Video dhe audio të personave të cilët e implikojnë ish ministrin e brendshëm dhe familjarët e tij në të gjitha bisedat e tyre kryer në raport me trafikun e drogës, trafikun ndërkombëtar të drogës. Dhe nuk është vetëm një çështje e thjeshtë trafiku droge, është edhe çështje trafiku ndërkombëtar i armëve, i cili shumë shpejt sigurisht do të dalë edhe në dritë. Nuk është vetëm kjo. Kemi një kohësisht. Sigurisht do të dalin drejt gjitha. Nuk është vetëm kjo. Kemi një krye prokurore të përgjithshme e cila edhe vetë, si një zonjë që unë besoj që është profesioniste, sepse në momentin që është zgjedhur një nga njerëzit ose një nga prokurorët me më shumë eksperiencë në radhët e prokurorisë, besoj që eksperiencën e ka të mjaftueshme për ta kuptuar edhe ajo vetë që është zgjedhur në kundërshtim me kushtetutën dhe vetë ka planuar përpara disa ditësh. Zgjedhja ime ka pasur një problem lidhje me kushtetutën. Ishte pikërisht ajo për cilën ne organizuam protestën e datës 18 dhjetor. Pra, në momentin që ne kemi disa ministra apo kryetar bashkisht të përfshirë në trafikun e drogës, në trafikun ndërkombëtar të armëve, kemi një kryeministër i cili është i lidhur kokë e këmbë, i lidhur në mënyrë të pasgjithshme me krimin, është i lidhur në mënyrë të pasgjithshme me oligarkët, të cilëve vetëm po ju shërben se detyrimisht, pra aq kohë sa e sollën pushtet, është i detyruar tashmë. Nuk shkëputet. Do të ta shpjegoj vetëm një minutë, lutem. Pra aq kohë sa kemi një qeveri e cila po tenton të kapi reformën drejtësie, e cila po tenton të kapi çdo lloj, qoftë edhe Federatën Shqiptare të Futbollit, unë mendoj që shqiptarët nuk kanë çfarë presin më, duhet patjetër të dalin sepse nesër të jeni të sigurt që pikërisht kjo qeveri që sot po ju merr prokurorin e përgjithshëm, që nesër do t'ju marri Këshillin e Lartë Prokurorisë, që t'jeni të sigurt që e ka kapur tashmë edhe Këshillin e Lartë Gjyqësor, që ju ka kapur tashmë edhe shoqërinë civile, që njëkohësisht do të marri dhe Federatën Shqiptare të Futbollit, meqense e përmenda, ka kapur Shërbimin Informativ të Shqipërisë dhe shumë institucione të tjera të pavarura, kushtetuese, t'jeni të sigurt që nesër do t'ju kapin edhe do t'na kapin gjithëve bashkë edhe familjet tona, edhe shtëpitë tona dhe do t'i menaxhojnë ata si duan ata, kanë kapur ekonominë, kanë kapur gjithçka. Kështu që gjërat vijnë si skenari Matrix kjo. Kjo sinqerisht është një efekt domino i cili rrëzon gurët e dominos njëri mbas tjetrit. Prandaj unë mendoj që në datë 27 në datën 27 shqiptarët duhet të dalin në protestë, sepse nuk e di se çfarë duhet të presin më shqiptarët për të dalë në protestë. Pra është kosa po ndodhin gjithë këto gjëra në Shqipëri. Ndërsa për sa i përket asaj çështjes oligarkëve, po. Konkretisht, oligarkët janë një pjesë ose një grup njerëzish, shumë i ngushtë, i cili e ka financuar rilindjen në mënyrë, sepse rilindja është një sekt kriminal i jashtëzakonshëm në Shqipëri, nuk flas tu për Partinë Socialiste, nuk flas për socialistë ndershëm. E bënin shpesh ndarjen. Po, sepse realisht ekziston një ndarje. Un kam shumë miq nga Partia Socialiste, qoftë edhe deputet, qoftë edhe ish deputet, të cilët realisht e shprehin gjithë indignatën që i ka kapur në momentin që Edi Rama, dhe sigurisht shpura e tij rilindase, kam përthyer në këtë mënyrë siç kapi prokurorinë, siç kapi shifun. Po pyetje, keni bërë ndonjëherë këtyre miqve? Po, i kam bërë, i kam bërë shumë pyetje. I kam bërë pyetje, i kam bërë pyetje dhe
I kam bërë pyetje që pse nuk e rrëzoni, por lobet janë shumë fuqishme dhe është pikërisht ajo që jam duke shpjeguar. Për çështjen e oligarkëve. Rilindja erdhi në pushtet fal jo vetëm financimit, po njëkohësisht edhe terrorit që vetë oligarkët ofruan në gjitha qarqet e Shqipërisë. Qëse këto kanë financuar atë rilindjen i bie që këto kanë qenë oligarkë, kanë qenë të fuqishëm ekonomikisht dhe kanë pasur pushtet, që do thotë janë krijuar dhe më përpara, ku nuk ka qenë pushtet Partia Socialiste. Jo domosdoshmërisht, duhet keni parasysh që këto 4 vite që ne lan pas kanë krijuar disa oligarkë të rinj dhe janë krijuar pikërisht oligarkë për shkak trafikut drogës. Po flisni për ardhin tani në pushtet, jo ardhin 2013. Po flas për zgjedhjet e 2017-s. Okay. Ani në zgjedhjet e 2013-s, cilët oligarkë sollën Lëvizjen Socialiste për Integrim apo qoftë edhe Partinë Socialiste në atë kohë, sepse mos harrojmë që ishte një rotacion pushteti dhe nuk mund të flasim dot për njerëz të cilët nuk flasim dot as për oligarkë. Ndërsa në retorikën politike është zgjuar shpesh oligarkë që mbi 2000 oligarkë, nuk flas për biznesmen, nuk kupton drejt, lutem. Nuk flas për biznesmen që kanë ndërtuar biznesin e tyre në mënyrë të ndershme, edhe sigurisht duke respektuar çdo rregull të sistemit. Patjetër që mund të bëhen, por nuk po flas për ata që respektojnë çdo rregull edhe çdo ligj të Republikës Shqipërisë dhe që gjithë biznesin e tyre e ngrejnë bazuar në këto korniza ligjore. Unë po flas për ata njerëz të cilët janë pasuruar në mënyrë të dyshimt, që sigurisht duhet përbëhen, duhet të bëhen pjesë e hetimeve të krimit financiar dhe shumë institucioneve tjera në Shqipëri që merren pikërisht me këtë çështje, edhe me këtë punë. Dhe janë pikërisht këta që e financuan dhe tani detyrimisht ata presin t'u kthehet mbrapsht ajo që investuan. Atë, kjo është ajo kur flasim për oligarkë. Vazhdim bisedën në pjesën tjetër, shkojmë me miqtan Vodafone. Vazhdim pastaj bisedën me Silvën. Kthehemi në këtë pjesë të tretë me Silva Cakën. U kthyen. Me Silva Cakën, se mund të thonë që unë nuk ka ikë Silva. Jo. Jemi prapë me Silva. Nuk ka ikë se ne sapo nisim një debat. Një debat, më thënë. Pyetja tjetër direkt është, ju lutem disa detaj nga organizimi. Po. Mund të na jepni. Jo, nuk është se... Nuk është vendosë që të bëtë në shkote. Nuk ka... E rëndësishme është që kjo protest të jetë paqësore, dhe më thënë ashtu si që ne e kemi parashikuar dhe njëkohësisht edhe koordinuar me, me pjesën tjetër që përbëjnë sot opozitën e bashkuar. E rëndësishme është që të shkoj ashtu si që është parashikuar, pra të mos ketë asë një loj incidenti të jetë shumë paqësore dhe njëkohësisht të jetë demokratike dhe kjo është me rëndësishmja për ne. Qadër do ketë, jo? Jo, nuk besoj se do ketë. Po, kështu, të përpys për një element siguri e në protestë, më përpara kanë qenë këto grupet që ruanin, që mbanin qëtësin, do ketë... Në çdo protest, besoj që ka grupet të këtila. Unë shpresoj shumë që edhe të mos provokojnë këse radhe, të mos e bëjnë ashtu si që ndodhin datë të 18 vjetor. Jo grupe provokuse, janë të grupet e trajnuar, u folat të erë, në që erë, një trajnus nga Amerika për... Ju flisni për nga ana e protestuesve, apo nga ana e... Po, grupe mbrojtëse që mbrojnë protestuesit nga dhuna që mund të ushtroj policia, ose qoftë dhe nga ata, nga dhunues që mund të jenë nga brënda. Po, nuk besoj që... Brënda protestuesve. Po jo më se ka pas më përpara. Kur është bërë protesta, e Partisë Demokratike, di unë, ka pasur njerëz të organizuar nga Partia Demokratike për të mbajtur, për të ruajtur mbarvajtjen e protestës. Prandaj po them, a do ketë më kështu apo do lihet populli që dhe, se populli është, turma është e frikshme nga herë. Nuk është çështje e frikshme. Në momentin që ti mendon që ke të drejtë për të kërkuar diçka të ëndën, do ta kërkosh me çdo formë. Në rast se ti pastaj e gjen përballë shtetin dhe e gjen në formën e tij më agresive dhe sigurisht të veshur edhe me pushtet policor, pastaj kjo është e frikshme realisht. Kam përshtypjen të nxjerrin. Kam përshtypjen Rama të nxjerri prapa të kordonin me policë femër. Ka gjetë bukurat. Atë ka gjetë. Mirë, për show ne kemi kryeministrin më të mirë në botë. Jo, është për show. Absolutisht, një show i jashtëzakonshëm. Jo, sinqerisht. Është një show me një jashtëzakonshëm boj që. Është formë mënyrë që protesta aty me turmën, ti e di se çka bën turma 27 vjet, ti e di shumë mirë se çka bën turma. Në sa herë ka pas protesta, shumë rradh kanë vazhduar paqësisht. Ti shkon e nxjerr femrat tash, ai show, ai dihet që show tash. Unë nuk besoj që do të ketë nevojë as për policë femra, as për policë burra, edhe djem. Unë mendoj që protestuesit do të shikojnë synimin e tyre, patjetër që do të jenë demokratik. Do jetë detyra juaj për të mbajtur paqësinë. Ajo nuk diskutohet fare, po që në radhë të parë do të jenë demokratik. Po kërkojnë një të drejtë të tyre demokratike, kështu që nuk ka arsye pse të bëhen as agresiv. Unë shpresoj që kjo gjë të mos vijë nga ata që janë të veshur me pushtet. Ka kohë që nga Partia Demokratike ka pasur janë këta eksponentët që janë kundër bashkëpunimit me LSI-n. Në LSI ka elementë të tillë që janë kundra bashkëpunimit me Partinë Demokratike? Ekzistojnë? Shiko,
Unë jam ndjekur këto deklaratat e kohëve të fundit në fakt të disa, por që nuk më duken se janë eksponent mirëfill të Partisë Demokratike. Jo, më shumë janë... sensin që ato quhen, se bëjnë pjesë okay, mirë, të Partisë Demokratike. Kam bërë pjesë në listat e tyre, por që realisht përbëjnë... Që janë votuar nga demokratë. Përbëjnë forcat të tjera politike që... Pra jo, janë votuar nga demokratë. Kanë një lloj identiteti që nuk lidhet të rësisht apo 100% me Partinë Demokratike. Po qoftë edhe sikur të vinin zërat kritik nga Partia Demokratike apo sikur edhe sikur zërat kritik nuk ka pikërisht pra, kthem duke thënë. Edhe sikur vinin nga Lëvizja Socialiste për intervistë, nuk do të kishte asnjë problem. Jo, nuk kam parë. Një eksponent që thotë që më mirë të rrim vetëm. Jo, madje unë personalisht kam qenë një nga njerëzit që çdo betejë politike un jam vetë si natyrë një njerëz që mendoj që shumicën e betejave politike një parti politike duhet ta përballojë vetëm. Qoft fitoren, qoft humbjen, qoft protestën, qoft gjithçka. Por ka raste dhe ky është një nga rastet që është absolutisht i nevojshëm bashkimi i të gjithë frontit, okay. Jo vetëm opozitar, por njëkohësisht edhe qytetarët, edhe shoqëria civile, edhe mediat dhe kushdo që ndjen veten të cënuar nga të gjitha ato që thashë. Kjo do thotë që nuk do artikulohet në një aliancë mirëfillt në zgjedhjet më të afërt. Si edhe një herë. Nuk do kthehet në një aliancë në zgjedhjet më të afërt. Ka shumë kohë për të diskutuar për këtë çështje. E rëndësishme. Nuk është vendos. Jo, nuk ka lidhje as, nuk besoj që as të jetë diskutuar një gjë e tillë, kështu që nuk mund të themi as është vendosur, as nuk është vendosur. Thjesht mendoj që emergjenca e momentit nuk janë zgjedhjet e 2019-s, emergjenca e momentit sigurisht është rrëzimi i kësaj qeverie që ka ardhur në pushtet me të gjitha metodat e mundshme kriminale. Kjo është e rëndësishme, kjo është emergjenca. Nëse arrihet kjo, pastaj sigurisht të gjitha dyert janë të hapura, madje nuk mos të jetë fare e habitshme që të ketë edhe alianca të tjera, që sigurisht mund të jenë me Partinë Demokratike, mund të jenë nesër edhe me Partinë Socialiste asnjëherë në drejtimin e Edi Ramës, e kështu me radhë, që nuk ka asnjë lloj politika është e tillë, politika bëhet e bukur në momentin që sigurisht ka edhe një farë morali në vetvete. Silva, sot jemi 17 janar, 550 vjetori i vdekjes herojit ton kombëtar Gjergj Kastrioti ose i quajtur ndryshe nga turqit Skënderbeu. Po ikën janari, 17 janari. Në janar thanë që do kapen peshqit e mdhenj. Do kapen peshqit e mdhenj dhe opozita gjithmonë thoshte që ne kemi materiale, do i nxjerrim, do godasim, ja pritet se do vi. Opozita flas të dyja palët, domethënë komplet kjo opozita e bashkuar. Si e komenton këtë situatë, domethënë që akoma nuk është janari po ikën dhe nuk kemi asnjë, domethënë ai kallami as nuk po bie akoma, jo më të kapet peshku. Po ose qoftë edhe kjo deklaratat e materialeve të ndryshme që disponon opozita. Shiko, këto çështjet e peshqve edhe të sardeleve, me thënë të drejtën mua, sardelet. Jo, sardele është peshk i vogël, to flasim për peshqin, po edhe peshqit e mëdhenj sinqerisht gjithmonë më janë dukur deklarata patetike. Ta them me sinqeritet më të madh. Më duken deklarata patetike pra aq kohë sa përdoren edhe të tilla krahasime apo të tilla epitete. Nëse ka diçka, unë mendoj që flitet me emra konkret ose flitet me raste konkrete, ashtu siç është folur shumë herë. Qoftë ambasadori amerikan që do arrestohet, ky do arrestohet ai. Ambasadori amerikan ka folur shumë herë me emra. Mos e harrojmë. Ka përmendur emra. Po 3-4 emra, shikoj, emra është vërdallosur gjithmonë rreth 3-4 emrave, nuk është se ka dalë emra jamë procesin. Nga njerëzit që është pikërisht një nga njerëzit që ka që pavarësisht pozicionit që mban dhe që në fund të ditës nuk ka ndonjë detyrim, domethënë për të folur me emra, e ka bërë këtë gjë dhe është sinqerisht për t'u vlerësuar gjithë ky guxim përballë një klase politike kaq të tmerrshme ose përballë një rilindje kaq të tmerrshme që mund ta kenë përballë edhe ambasadorët e vendeve të huaja. Ndërkohë që për sa i përket këtyre deklaratave, unë sinqerisht e thash edhe një herë, më duken patetike këtu, ka ose veprime ose asgjë. Deklaratat pastaj për të intimiduar një forcë politike apo për të intimiduar persona konkret apo për të intimiduar qoftë edhe Silvën, po marr veten tim me vetëm si shembull konkret. Janë sinqerisht pa asnjë bazë dhe pa asnjë qëndrim. Ky është një qëndrim i joti, Silva, apo është një qëndrim i LSI-s ndaj këtyre deklaratave? Jo, ky është një qëndrim, i im. Unë do doja shumë si qytetar edhe jo si deputete e ardhshme e Lëvizjes Socialiste për Integrim, sepse unë ende s'e kam bërë betimin, dhe as si funksionare si antare kryesie e Lëvizjes Socialiste për Integrim, po si qytetare e këtij vendi, unë do doja shumë që të shikoja disa njerëz të cilët për ato që kanë bërë të marrin dashkimin e merituar. Do doja shumë, por realisht, për aq kohsa në Shqipëri kemi një drejtësi të kapur dhe që dita ditës po tregon që po kapet, unë e shoh vështirë.
e shoh vjashtëzakonisht shumë të vështirë qoftë edhe kapjen. Jo, e di ku e kisha unë cilë, e kisha të vendi dhe shumë gjëra. Unë të pyeta në sensin është mendimi jot apo është mendimi i LSI-s kjo, sepse këto deklarata prisi ishin hedhur nga Partia Demokratike dhe LSI-a nuk ka ende një tagër të vendosë të thotë ti dal Partisë Demokratike, ti thotë nëse ke materiale nxirri, se është e mirë për të dyja palët, është e mirë edhe për ne. Ka thënë që kemi materiale. Shiko, Lëvizja Socialiste për Integrim. Deklarata patetike është pak, domethënë si ti biesh vetes, do të hedhësh një gur në ajër dhe pastaj ta gjumosh kur të të bjerë në kokë. Jo, sepse nuk e ka, edhe një herë, nuk e ka thënë një funksionar i Lëvizjes Socialiste për Integrim këtë gjë. Unë në momentin që më pyetët e thash shumë qartë që kjo është mendimi i një personali. Ishte saktë aty, ishte saktë. Megjithatë, kam përshtypjen që ashtu si unë mendon edhe pjesa më e madhe e Lëvizjes Socialiste për Integrim, qoftë nga kryesia apo edhe ata që janë simpatizantë thjesht. Le të filloj dhe të ndodhi diçka, le të filloj era e ndryshimit në Shqipëri, ama të ndodhi me organe e kuptuar, ose me funksionarë që zgjidhen. Nuk e besim. Në radhë të parë që zgjidhen duke respektuar kushtetutën e Shqipërisë. Në rast se ne nuk respektojmë kuadrin ligjor në Shqipëri, atëherë janë pa vlerë deklarata. Në pak fjalë, Silva, thotë, mos bëni gamgam lart e poshtë, puna është kush ka diçka ta nxjerr aty, nuk është nevojë të flasë, është shumë e drejtë. Alojmë në një pjesë janë pyetje pak më thon tipit kush është më mirë, Lirmeta apo Monika Kryemadhe? Në çfarë aspekti? Në drejtimin e LSI-s. Janë dy njerëz të ndryshëm. Po kush mendon se është më mirë? Kanë zoti Meta ka qenë më i mirë si drejtues për disa aspekte të tjera, zonja Kryemadhi është më e mirë si drejtuese për disa aspekte të tjera. Unë mund t'ju them që zonja Kryemadhi është një organizatore jashtëzakonshme. Dhe këtë gjë e ka bërë edhe në kohën kur ishte zoti Meta drejtues, edhe kur ishte zoti Vasili drejtues i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Këtë gjë e ka bërë Monika, këtë gjë e ka bërë që ka qenë ke freshi diku në bërçin. Kështu që domethënë në këtë aspekt është absolutisht zonja Kryemadhi më e mirë se zoti Meta. Pastaj për sa i përket politikë bërjes, zyrtarësisë politike. Është Meta më lart. Është më jo se është më lart, thjesht është mënyrë është mënyrë e ndryshme të bërit politikë, pastaj ajo varet nga preferencat e gjithë së cilit. Unë personalisht, për të qenë shumë e sinqert, preferoj politikën e fortë. Edhe që gjërat të thuhen shumë... Qizmen. Po. Praktikisht qizmen. Preferon qizmen. Shumë mirë. Kthyet qizmen në fenomen. Nuk kthehet në simbol. Mos na merr Italia se ajo ka formën e shtetit si qizmen. Nuk është për të kthyer në simbol, por realisht politika bëhet në sidomos në këto ose ndoshta kanë qenë dhe kohë të ndryshme, duhet të themi edhe këtë gjë, se ndoshta po të ishte edhe zoti Meta drejtim të LSI-s në këtë periudhë, ndoshta mund të ishte edhe Silva, thej që ke miq, thej që parë që ke miq nga edhe nga Partia Socialiste. Kë vlerëson më shumë nga Partia Socialiste ose nga PD-ja? Kë nga deputetët vlerëson më shumë? Jo duke bërë një krahasim o njërin o tjetrin, po nga PS-ja dhe nga PD? Nga Partia Socialiste do të veçoja, jo vetëm për çështjet të përgatitjes profesionale, por edhe si person, si individ, e viskushin. Është deputete e Elbasanit. Ndërsa nga Partia Demokratike, për të njëjtat arsye, qoftë përsa i përket profesionalizmit, por edhe anës njerëzore, që sigurisht ekziston edhe në Parlamentin e Shqipërisë, në mënyrë të veçantë do të veçoja Albana Vokshin, është një vajzë e shkëlqyer. Janë të dyja shumë, unë kam shumë i kesha dhe janë vajza shumë të mira. Kjo është pyetja fundit dhe pastaj bën vini pyetësorin që i bëjmë ftuarve special, si rikthim për çfarë ka marr malli për parlament dhe për çfarë jo. Shiko, jo për parlamentin më shumë sesa për punën në tërësi që ka të bëjë me kontaktin me njerëzit atje në qark. Kjo është më e rëndësishme sesa vetë puna në për këtë të pëlqen parlamenti, për çfarë të pëlqen? Parlamenti nuk më pëlqen për seancat e gjata pastaj. Sidomos kur je dhe nën me fëmijë të vogël është shumë e vështirë, domethënë që ti ndjekësh ato seancat maraton. Aty janë ndjen nevojën nëna, shpesh gruaja burrit, aty. Shpesh. Aty e kupton çfarë peshë ka burri në familje. Jo, tjetër. Shqyrë që ju kemi. Tjetër seancë gjatë dhe me vlerë dakord, po shpesh kthejnë seancat gjata pa vlerë. Po pikërisht kjo. Kjo është ajo që jo vetëm mua, po jam e bindur që një pjesë e mirë parlamentare nuk e pëlqen. Shqyrë se ne na ndihmojnë vini, ne na ndihmojnë. Ndërsa kjo pjesa e kontaktit me njerëzit pastaj, mundësia për t'i ndihmuar kur ke edhe të tilla gjëra se këto janë pjesa më e bukur e parlamentit me sinqeritet. Kalojmë tek një pyetësor shumë është shumë i ngrohtë, shumë konfidencial, Silva, që ne ja bëjmë gjithë të ftuarve tanë që kemi këtu, po pyetjet janë të shkurta dhe gjithashtu edhe përgjigjet duhet të jenë shumë të shkurta. Shumë të shkurta, okay. Po e kuptova që cila është e prova. jo, nuk e të prova, absolutisht, nuk e të prova. Dim ne kur e mbyllim. Okej. Okay. Kështu që pyetja e parë, cila është fjala jote preferuar? Nuk e di.
nuk më vjen për momentin. Së të vjen? Jo. Mosu kushtëzon, ajo që të thash shpejt, shpejt edhe së të vjen. Një fjalë që ti e përdor shpesh, që e ke qejf ta përdorsh. Biri, okay. Cila, ja them shumë herë, jo vetëm djalit, po edhe njerëzve që i duan përgjithësi. Cila është fjala jote më pak e preferuar? Përgjithsisht fjalët që janë negative dhe që etiketojnë njerëzit. Çfarë të ngrë moralisht, shpirtërisht, emocionalisht? Besoj që mirëqenia e njerëzve që kam afër. Mhm, okay. Edhe që dua. Po t'jen ata mirë jam edhe. Çfarë të fik fare? Sot për shumë ka qenë një nga ato ditët ku nuk jam shumë asun në Terezi, sepse një nga familjarët e mi ka qenë shumë i smurë dhe nuk jam. Okej, të shkurë. Cila është sharja jote? Cila është sharja jote preferuar? Që përdor më shpesh? Kafsh. Kafsh. Çfarë zhurmë ose tingulli të pëlqen të dëgjosh? Muzikë. Mhm. Çfarë zhurmë ose tingulli nuk të pëlqen të dëgjosh, që ti e urren? Të bërtiturat. Çfarë profesioni? Çfarë profesioni do doje të bëje përveç ti që je? Arkitektën. Çfarë profesioni nuk do doje do të bëje kurrë? Doktorin. Nëse do ishe në këto momente përballë dyerve të parajsës dhe do takoje shumë Pietrin, çfarë do doje të thonte ai ty? Është një këngë në fakt. Është Viva la vida e Coldplay dhe në një moment thuhet që for some reason I can't explain, I know Saint Peter won't call my name. Okay. Shtu që nuk e dia ta më dhërrasi shumë Pietri. Jo, jo, bazë nuk thret në emër, po diçka do ta thotë. Se do jemi aty e para. Shpresoj shumë që në fund të ditës më thotë që ke qenë një njerëz i mirë. Kur e fillove, shumë mirë. Kur e filloi Silva atë që më kujtohet kjo një këngë e Coldplay, tash do thosh në një moment që Zoti do doje të ishte këngëtari lider i grupit dhe të më këndonte. Jo, jo. Po më kujtu Lul Bashi që ka filluar për mend titull këngësh për protestë. Jo, jo. Igi. Shumë faleminderit Silva. Faleminderit suksese. Në rikthimin në detyrë, ne do ikim me miqtan në Vodafone, kthehemi këtu për pjesën e katërt. Hajdini, afroni, hajde, ma afro. Aty, te divani, ty, lërën telekomandën. Ullu ti. Ullu ti. Ashtë. Është tipikë. Mund të vazhdojmë. Ska vëmendje në kamp. Kur vjen ti, dhe më thënë dhe është qo dikush me taku ty edhe që ti thuj, e, ullu, mos luj. Mos luj, e këpër që duqo. Jo, qo më moruim në next. E pra, bravo, kjo është njëri ju pozitiv, i ditë dhe moderne. Jo, më jo, po të gjësh jo, më di. Më bëri shumë për shtypje që sa i modhë është këtë Trumpi plan. Pse? E pe që kishë nëzirë... Sa, vajdi nga 60 vjetë shkëra? Po është dhe këshu se Trumpo? Jo, jo. Gjitha i burë? I papam në stilin e të bërit politik. Bëm politik, po. Aty është the mother of the politic. Gjima Costa, që është i CNN. Ka lidhe kjo me Lacoste-në që bëm bluzë? Nuk ka lidhe farë, është i CNN për Michigan, Jim Acosta, Michigan. Nga Michigan i për Michigan. Për CNN. Shumë mirë që ka që korrespondent nga jashtë që ka. Pra është korrespondent. E qunë të konë Londër, thote Jim Acosta, London. London. Për shemë, ma hutë. Po në Beograd. Jim Acosta, Beograd. Po në Selami. Gjima Costa, Selami. Njëse, po e rastisi në Washington, Gjima Costa. Rastisi në Gjim, se Washington. Në Washington. Dhe ishte në... Se më përqesh shumë kjo. Zyra ovale e shpiz barë. Isha lanzefe të rama dhe nga bën një zyrë cilindrike. Atje që të zyrë ovale ato, zyrë cilindrike neve. Zyrë, për shemë, shpje barë ato, kërëminist... Bënë zyrë ovale atje, surel grik këtu. Zyrë ovale këtu. Bravo! Shpje barë atje, surel grik këtu. Surel grik këtu. E njëse, dhe më thëmë,
për këtë që kishte thënë Trumpi që do vinë vetëm emigrantë nga Norvegjia, do jenë emigrantë i shkollum, i punësum, e gjithë domosdoshmë për çfarë do vinë emigrantë atje? What the Do ai Norvegjezi aty? Do vinë me punë vetësh. Po pra, do vinë me punë. Do emigroj punë apo jo? Dhe Gjima Costa Beograd në Washington. A keni thënë dhe ja thoshte gjithë Costa? A keni thënë që doni që në Amerikë të vinë njerëz nga Norvegjia? A është kjo e vërtetë, thoshte gjithkohës? Bravo. Shive si është përgjigjej. Shive si është përgjigjej. Aha. Ai disi përgjigjej, është me takt. Mhm. E gjithë. Did you say that you want more people to come in from Norway? Did you say that you wanted more people to come in from Norway? Thank you very much. I want them to come in from everywhere, everywhere. Thank you very much, everybody. Just Caucasian or white countries, sir? Or do you want people to come in from other parts of the world where there are people of color? Jim, thank you. Jas mungesë parsyje. Jo. Po aty ka demokracia, vendi më një demokraci. Jas ai presidenti, jas. Jo, out. Apo çpunge ti me demokracinë? Qen. Po është vetë demokracia. Ti je gjetim demokracinë. Shpun ke ti valla. Po un jetoj në një vend që ku çaj e ku jeton? Si çaj ku jeton ti? Po desu më do të jesh vetë me demokracinë Amerikës ti. Shtri organin sa ke edhe mongën. Shtri organin sa ke këmbët. Po bëj krevatin pastaj të ki marrësh yoga. Çka do të thon dot? Po ne jemi vend demokratik. Jemi prapë, po s'ka thënë kur ministri ty dil jashtë. Ti maksimumi shko 3 orë mbrapa ti ta mund thui gjoda ai thotë, kena lerat. Po jo! Na lera, zonë, po jashtë më thot mua i? Jashtë? Po ti shmenesh, se ti jashtë ri! Po nuk ka shansë, unë jashtë jam! Bravo! Dil jashtë ku shkoj, thuti! Nuk ku të shkoj! Leqja i nuk tha jashtë, jërë. Si nuk tha dil jashtë. Si tha? A i tha out. Out është shpreje, me që unë jam erudit. Kjo është... Ju lutem, pusharët, në gjemi që gjinë. Në anglisht, shpreje ushtarake për të mbyllur një transmitim ose një bashk bisedim në radio, flasim në radio, po? Radiodore, është over and out. Over and out. Over and out do të thot over e mbylla, and out dola jashtë lidhjes. Mm. Dhe ai tha out. Mm. Do më thënë në sensin, jo, i tha out. E mbyllëm. E mbyllëm, kaq. E kishte go out. Jo. Si tha kë, mayday, tha. Shht, ku shodi, profesor, një pyetje kam unë. Ku e pe radiot? Nuk ka lidhje radiot. Ai përdori një shprehje, ai përdori një shprehje që përdoret rëndom në për transmitimet, në për bashkëbisedimet me radio. Më kupton, dhe ai tha out. Do më thënë out në sensin që jashtë. Ja, do më thënë biseda. Biseda është jashtë. Biseda jashtë. Do më thënë mbylleti. Mbylleti. Out. Jo mbylleti i pari. Ai në formë mbylleti, jo mbylleti i pari. Mbylleti i pari. Ai është president, është numër 1 i ushtrisë, flet me gjuhë ushtarake. Po ti ku e di? Unë rri shumë vinin dhe mësoj ca gjona nga vinin. Fol më burr për lanet e tua të spungjetë. Ju lamim. Po s'është ushtarak. Marr vesh. Po s'ka lidhje se kush është Ebe Roxha, komandanti i përgjithshëm i forcave. Presidenti është komandanti i përgjithshëm i forcave të Amerikës. Është ushtris vendit. Është i ushtris vendit. Ushtris vendit është po. Ti vendit vet, jo. Ka butonin e madh që i tha Kim Jong-un, unë kam më të madh se ty. E ka. Po. Nëse, domthon kaq në Shqipëri nuk ka ndonjë gjë të nxjerrë kryeministri. Jo, jo, në Shqipëri nuk ka bova kjo gjë, po në Shqipëri. Ai mund të thotë për shkakun ti e pa afti, idioti e kazan ti e kështu. Po kur s'ka thën e mbylla ose au. Asnjë. Edhe këto gjona nuk thonë se në mos Shqipëri, s'po të thosh shqiptarët i out. Apo ta? Ja një shqiptar, një shqiptar. Apton. Një shqiptar 30 vjeçare. 30 vjeçare shqiptar këtu në Itali kishte qenë atje në një nga këto lojrat e fatit. Edhe filloi. Çdesht atje jo apo kot për të kaluar. Për të kaluar, për të ulur. Është kështu, trashëgimi gjenetike e trashëgume. Edhe shku atje do të ketë thënë një nga këto rojet, policia, kështu se s'është sigurt mirë. Ky punonte atje apo kjo kishte shku për si e vet? Për sjef, valla. Kishte kaluar për sjef kjo? Kush e nën? Për sjef. Edhe kishte thënë një polic. Po. Ai tash ishte nga tru, kishte thënë. Po. Au. Kujt i thua au ti tha? Kujt i thua? E fute bjerë, ka raf klient. Ka pështy, ka. Një ka raf, po kjo pështy nuk lejo. Jo sa. Ku? Ka uruar, jo urinuar. Urinoni ju, do të urdhoni ju, çfarë tha? E pra, urinoni. Më falni një sekond, si ka urinu, ka pas kohë domethënë dhe me urinu. Më ka thonë një sekund security ka ul. Qetësisht fare, tjetra 30 vjeçare. Gjë tjetër kishte bërë veç u. Kjo pastaj ka përfunduar direkt në pranga, edhe gjithë menun hama se kështu se ka për momentin kështu. Sa shumë erdhi e ishte kështu zon parë. Kur ta jo më thonë se kjo ka pas përpara edhe dëmtime për person, edhe korrupsion, edhe vjedhje. Kishte civit pasur.
Të gjitha këto do të thënë i përfshin vepra. Kjo është efemer. I përfshin vepra urinimit në publik. E ke pati për shembull te ishte ekspozita që është ajo ura e bukur për drurë. Nëse ti ja bën kazinos, kazinoja ta bën ty. E ke parë? Për shembull në Tiranë nuk lejohet më që të bësh të urosh poshturës. Nuk urosh poshturës, do të thonë bësh 100 vjeç këtu. Jo. Nuk as më pa perra. As qiri nuk lejohet. Jo. Bravo. Kjo ishte edhe deur çuditërisht, kupton? Çuditërisht. Ishte deur. E ka zonë të shkretën më e ka zonë. Po Marcelo, bën ato pjesëshë vogla thonë. Sa shoj futi korrupsioni vjedhje? I doli guri nga veshkat apo nuk po prista atë? Kemi kohë. Ah, okay. U shtrëngu çik. Nëse. Kalojmë në qytetin e Gjirokastrës. Në çudira nga bota në qytetin e Gjirokastrës. Kalojmë në çudira nga bota tek qyteti i Gjirokastrës. Jo, nuk është Gjirokastra. Ky është Gjirokastra. Jo, ky është Levani. Nga duket Gjirokastra ku në pallatin e në qytetin e Gjirokastrës është ai pallati i Pionierit 54 që është rrezikim, joja, që rrezikohet të shëmbët, ku familjet 15-20 familje, nuk e di sa janë, 20 familje janë evakuuar dhe shteti i ka akomoduar tek të afërmit e tyre. Po. Ta marrë familjet dhe shteti dhe i akomodojë të... Fajta, për një pyetje, po të afërmit e këtyre, ku i akomodojë shteti? Se më pëlqen kishte. Më pëlqen shumë gjë. Shteti i ka... I mori, thaj, i dha urdhër që të largoheshin nga ndërtesa, bile vajti, vajti dhe policia që i mori, i këshiloj, u lutem dilni, do më thënë, i tha out, i tha, edhe i akomodojt e tafërmit e tyre, i gjeti gosa teze, quna hale. Po këto tafërmit ku i akomodojt? Në për hotele. Këta atë pasaj të afërmit në për atene. Problemi që ndronë këtu tani, pse hapa unë, pse nëzora këtë lemë, që kjo është një lemë që djetë, që është e palatit që rrezikon të shëmbët. Edhe që ditërishë në Sarandë, në Gjirokastër, gjithmonë rrezikohen këshu palatit të shëmbët. Problemi që ndronë këtu, që pasi është dëmtuar një banes dy katëshe, rrezikohet të dëmtohet dhe të rrezohet dhe të shkatrohet dhe ky palati pesë katësh. Problemi që ndronë që dy nga administrata e bashkisë janë vendosur në pranga dhe janë në hetim sepse nuk kanë si thon, nuk kanë verifikuar dhe po hetohen për shpërdorim të tyre sepse nuk kanë verifikuar këtë ndërtesë në dy katëshe që është bërë më përpara. Po verifikoj se verifikoj. Erdhi njoni u mshtet nuk u prishë. Jo, që në momentin i do hapesh gropa. Erdhi ai zoti që do të më hap, do më bëj shtëpi dy katëshe këtu. E pan ata. Bëhet. Sa ta hap gropën? A mëse ky është pallati kosën verit ma ky. Futa hape gropën tha. Plako, ec, dili ke pilotat këti. Dili ke pilotat, se thash. Dili ke pilotat e këti, dy, doli ai. Për një çik tha, ore dola ke ky, ke bodrumi katit të parë të këtij pallati. Ka një problem? S'ka problem, bashkohe me aneksin, bëhet duplex. Tha i tu gërmu tha dola mballsh. Kështu që këta dy. Përgjegjësin e inspektoratit ndërtor urbanistik vendorsi dhe se s'po i them emrat, ose më sakt po them vetëm inicialet, është Vullnet Tola, përgjegjës në Inspektoratin Ndërtimor Urbanistik Vendorsi dhe inxhinieri pranë bashkisë me inicialet Aleksandër Pesha, akuzohen sepse kanë shpërdoruar detyrën duke mos mbikëqyrë punimet e objektit dy katësh vetëm pak metra larg këtij pallati së katërt. Ja. Ky është lajm, plako, domethënë më në fund forca e ligjit goditi. Forca e rëndesës. E rëndesës goditi dhe u kap domethënë dhe po sidoqoftë lajmi është që ata banorët e pallatit janë ende tek të afërmit e tyre, të afërmit e tyre janë ende në hotel. Jo, ta vjen në kuzhinë. Akoma nuk janë akomoduar, nuk janë bërë, nuk i dihet fati këtij pallati, do hidhet me erë. Çështja është se nuk i fati. Se s'ka, jo s'ka qeveria 13 milion me pagu pasaj pallatin, po ta hedhin ne. Sa është vështirë, se si bot gjithë 13 milion pallati. Jo, mirë. Jo, mund të kërkojnë dhaq. Pastaj me gjithë ton gjirokastër me 100.000 lekë vetë. Do i kemi të lajmë e mbyllim. I kemi ju kemi në të një kalopë që bukur. Në të një kalopë që bukur. Mund të vazhdo një punë të tuja. Vazhdo një punë. Jebini.